Do më thonë që i ka mungu prallë me tupan. Po, ju preferoj krejtëta që janë me stres, me nervoza, me... Qe për t'kallëzaj pa, përdoj të shirë. E në tuderi që raveni që rabuk, që balte që kalte, shesheri ka dalte, qëk mëla qalte. Kime dit me trit pa njoft në klasën e dytë fillore. Kështë trit pa njoft në... Trit pa njoft e xypsilon, a kështu qikat pa njoft në? Xypsilon. E qa kja arti me kunkuru kukuru kukuku? Unë e ka marrë për roje, apo di, strazhorat e të dira. Eve? Që zbaroje, hejtë s'kam dertë, ati nëj drejtore aeroportë, ja, nëj... Ode, është një turk në durë. Turk? Po bë turk, turk u kunë. Që është turk? A di mbre, që që du një ati në... Shkëse, piru një madhe, që që është ajë? Turk, daj. Turk, të ti! S'kem me bëhë konë pushtus, a turshit janë konë shlirus këtu. E pëse s'fin dranë? Ka në ruë, mamur përasi, unë nuk e në rëj. Kër di që ka në ruë, mamur përasi, ka të në rëj. Provove me qitë me këtë qibur, ko që është talon tonë sinë që ditë pasa familjen. Jo, burë! Ti po bedo. Këm pak pusat e tuja që ti për mas derës ju nkun atë. Jo që tu janë kënë të tjera. Pak si më ka herë e kështi kome, pak politikë që ti... Na, doj! Dora, a dha shpigat që hina... Po. Dhe më thonë, burë i ka punu i herë taksist vetë? Po, ka punu ma herë taj. Mas një vitit kom fillu pasa jonë. Edhe për i herë ja kështë marë këtë më shtrit? A, jo. Jo, jo, ja kom lënë doza për i loqën. Edhe tri skobla e vo pazi pa afat. Edhe një kësi pasëll të rëllavit që kombinimi i komponenteve më bo sa ma i helmushëm të rëllavit. Pëdima mi alon dora zërës, dora zërës a për dhe fëtë. Ai që venin me kolan, ka polur frimën madan, me dimi e legi me an, farë po tut në mësysh po të marë. E, Milem Zek, a shka puna ti? Ko, ko, bosha ke folë, se dija e dhe lëpë që thithin vetim. Masi e kun kry operacionin e parë, në që fësë është nevoja edhe 10 operacionit tjerë do t'i kry edhe me këtë vëllnet që kam përsëri. Pa u dërëzëm. E, Halil Matoshi, shka? Ko, dija i ke po do qenë tre dhoka që... Ja, ko, ka, po frizurën e paske si gruja daja stem kërë qkojnë në dojnë që ma. Vjeronit vish i shodha vish nërse sa kun fuj, sot kanë me makojt në unë ndikojnë. Si vje morën bre, pis bre! Sa ven ki, po e mashtë të që? Sa ven ki? 2-7. 2-7? Ori! Da, 27 ore, o veni mirë? A, pika rafshini. Më zbaj gore, pika kafe shuj. 2000 ore, marre bre, bre, pisa bre, bre, idiota bre. Në tënë emisione dhe tash, ke qenë me bo apel për me ndimu me u bo fondi. Sonte që apeli ki? Sonte kam apel edhe kërkun ma shumë se të pralla me të panë nuk më ka taku me shku edhe me jopë këtë lejnë të mirë. I, evropë s'ka qubre, i, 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 i